E ftuara e radhës është një aktore. Me skenën është lidhur që në kohën e Akademisë së Arteve. Më pas ngjitja në skenën e Magjishme të Butrintit dhe që në atë kohë ajo nuk ndaloi më së ngjiturin në skenë. Ariola Bash është me mua në studion e pasdites Top Channel. Ariola, mirë se erdhe. Është kënaqësi që të kemi. Kënaqësi edhe për mua. Dalja e parë në Butrint? Po, në 2004 ka qenë shfaqja e parë Antigona, tragjedi greke. E antikitetit është teatri që unë e dashuroj antikitetin. Të pëlqen antikiteti. Po, shumë. Dhe ka qenë që mbas vitit të parë në Akademinë e Arteve, ishte regjizor Mikel Kalemi po nga Saranda, që na ftoi për të qenë pjesë e kësaj shfaqjeje. U emocionova jashtëzakonisht sepse ishte hera e parë dhe mbas vitit të parë normalisht që është diçka e rrallë që ti të luash një shfaqje, duke qenë se edhe studentët dhe në atë kohë pedagogët nuk na lejonin që të merrnim pjesë në shfaqje, pasi ne duhet kryenim studimet, të dinim se ku të shkonim. Megjithatë ishte kohë periudhë pushimesh dhe unë e pranova me kënaqësi jashtëzakonisht të madhe. Kam luajtur në skenën e Butrintit dhe era e parë vërtet është ajo që aktori gjithmonë sa herë që performon në skenë dridhet nga emocionet, por për mua ka qenë një emocion, vërtet jam dridhur si ajo shufra në ujë, domethënë ka qenë një emocion i jashtëzakonshëm. Sepse në një farë mënyrë është kontakti i parë me publikun, është ai që t'i jep. Dhe është skena sepse amfiteatri i Butrintit është një magji. Është vërtet magjik. Është magji dhe në momentin që ne kemi realizuar prova, se minimalisht kur janim provat në kinoteatr në Saranë, ishte natën dhe thoshim, ne do dëgjohemi këtu, ishte ajo ideja, sepse kishim frikën, gjithmonë, por atje është një, nuk e di, një magji që, dhe në momentin që u doli shfaqja, ishte kështu befasuese, dhe publiku që erdi, na uroi më vonë, dhe një eksperiencë e jashtëzakonshme për mua. Një fillim i mbarë, duhet të thënë, dhe e quanti një augur të mirë edhe skenën e Butrintit, sepse ti nuk u ndale më që atë. E si pasoi pastaj karriera? Vazhdoi me kryerjen e studimeve njëkohësisht, me punë që kemi bërë punë të përbashkëta në akademi, kemi ndihmuar, sepse ne kishim mundësinë që kursi i regjisë për shembull të vinte të punonte me dramën, kursin e dramës, aktor. Dhe kam punuar edhe punë të tilla në vitë të tretë, në vitë të katërt. Gjë që pasoi pastaj, sepse ti mësohesh, skena Akademisë së Arteve, Black Boxit, mëson me përballje me publikun, sepse është e vështirë. Ne aktorët, kur shkojmë në Akademinë e Arteve, nuk është se jemi të përgatitur më përpara, siç janë për shembull koreografët, muzika, kryenin e liceun, padyshim. Ne vim nga një arsim i përgjithshëm. Dhe normalisht që është një emocion shumë i madh dhe përgatitjet që bëhen në shkollë me lëndët e ndryshme për të dalë përballë publikut dhe kjo është një sprovë shumë e madhe që e kryem në studime dhe pastaj pason edhe me shfaqjet në teatr. Është një sipërmarrje e vështirë ti jesh aktor sot në Shqipëri. Pse zgjodhe ti të bësh aktore? E mendove se cila do të ishte ardhmja jote? A ja vlen në fakt? Në fakt unë nuk është se e kam menduar se si do ishte ardhmja ime. O si është ndoqja pasionin? Ndoqja ëndrën time dhe atë çfarë më foli brenda vetesime, talenti. Normalisht është e vështirë për të gjithë. Në Shqipëri është e vështirë për të gjithë, le ta themi. Janë disa profesione, profesione në fakt që është profesion që do shumë sakrificë, do shumë durim, sepse neve një institucion në periudhën që mbarova unë studimet, ishte teatri kombëtar, më pas u krijuan teatrot e tjera, teatri Metropolit, teatri kombëtar i komedisë ishte tani eksperimentali. Minimalisht ta krijojnë trupat e tyre dhe ne që jemi të jashtëm e kemi të vështirë të deportojmë në premiera të ndryshme që vendosen në teatr kombëtar, megjithatë unë kam pasur fatin që të jem pjesë e premierave të ndryshme, kështu që ndoshta konsiderohem me fat. Ndoshta është ajo që kam durimin. Është talentuar. Dhe ajo, padyshim, edhe durimin, sepse ka edhe të talentuar padyshim shumë, por që nuk kanë arritur dot të jenë pjesë e skenës, sepse është edhe çështje fati, natyrisht, edhe prandaj them që do shumë durim, do guxim. Të durosh, është luftë me nervat i themin në profesionin ton. Qëllimi është të bësh pjesë e këtyre trupave, ti je pjesë e teatrit kombëtar, eksperimentalit apo jo? Ky është qëllimi? Apo mund të duhet të jesh edhe kështu siç je ti. Qëllimi është që ti të jesh pjesë e përhershme, domethënë që të luash në shfaqje vazhdimisht, nëse je pjesë e trupës së teatrit kombëtar. Teatri kombëtar
nëse shpallen audicione, mund të shkosh dhe nëse ti fiton, do jesh pjesë e një shfaqje. Unë për shembull nuk e kam luksin të luaj të jem vazhdimisht, dhe pse do më pëlqente shumë. E kam nisur dhe pas studimeve në teatrin kombëtar që të luaj, pas studimeve, shfaqja ime e parë në teatr kombëtar ka qenë. Dhe është një skenë që të gjithë ju e lakmojnë, por është magji, është tempulli jon. Tempulli jon gjithmonë shihet me admirim. Ti numëron disa shfaqje. Do të përmendim këtu Antigonën, Nën Terezën, Shërbëtoret, Kaligula, Kopshti i Vishnjave, Shtrigat e Salemit, Haroj Dashurinë, Dashuri me Kusht, Arturo Ui, Romans në 2025-ën, Opera për tre grosh, Macbeth, Këngë dashurie me Korba, është roli i fundit. Pa. Apo jo. Po. Cili ishte roli që të kishe te Këngë dashurie me Korba? Unë isha një nga Korbat. isha korifeu Korbave, ishim tre Korba. Është një shfaqje që mua më ka lënë një shije jashtëzakonisht të mirë. Jo se të shfaqjet e tjera jo, por që është meqë shfaqja e fundit. Kam punuar me një dashuri shumë të madhe. Regjisor është Laert Vasili. E falenderoj që më bëri pjesë të ndërpres, më fal, kemi një video. Kjo është momenti ku unë këndoj, sepse kjo ka qenë një eksperiencë jashtëzakonisht e bukur, kam performuar, kam kënduar, kam kërcyer dhe për mua ishte era e parë. E kam ndërruar këtë. Dhe këto janë këngë të cilat janë kompozuar nga muzikantët që janë pjesë shfaqjes. Ylnor Kurti është kompozitori i shfaqjes, i këngëve, i muzikës. Dhe për mua ka qenë një fat shumë i madh që të marr pjesë në këtë shfaqje. E konsideroj një shfaqje që vërtet ka shfaqur atë më të mirën time, sepse aktorët rrallë kanë mundësinë që të performojnë në një teatr muzikal, siç është kjo shfaqje. Laerti ka punuar shumë me detajet, ka punuar shumë në tërësi me kostumografinë, me ndriçimin, me muzikën, me interpretimin e aktorëve, natyrisht që është marrë për një kohë gjatë, sepse paraprakisht kur fillon shfaqja, bëhen një muaj prova, dhe pastaj ne ngjitemi në skenë. Në një farë mënyrë ti edhe me daljet e tjera ke zhveshur nga tabu teatrin e komedisë, apo jo? Jo, nuk e kam zhveshur nga tabu teatrin e komedisë. Ka qenë një dashuri, Haroj Dashurinë, një shfaqje shumë e suksesshme. Ishte teatri komedisë. Kishte skena erotike? Jo, nuk ka pasur skena erotike. Ka qenë thjesht një, le ta themi, ngacmimi i vogël, si të thuash, unë shkoja ke personazhe që luan te Genci Fuga dhe isha e infiltruar, e paguar për të hequr si e dashura e tij. Kaq, nuk ka pas asnjë gjë erotike, por ndoshta ngjyra e kuqe gazetarët i ka stimuluar që të shkruajnë një gjë të tillë, se s'është vërtet. Sepse në fakt to janë shkruar në media për sa i përket. Media dihet gjithmonë që për të patur skupi është e tepërojnë për të tërhequr vëmendjen që të ketë sa më tepër spektatorë. Nga pjesët që unë numërova në teatr, këtë do të zgjidhje si më të dashurën? Do të vlerësoje që je lodhur më shumë për ta sjellë si rol? Të gjitha janë, nuk i ndaj dot. E theksova këtë këngë dashurie me Korba, që është e fundit. Shfaqjet e tjera të gjitha, kemi, do më thënë, gjdo shfaqje ka të punën e saj. Gjdo gjë, sa do roli vogël që tjetë, gjdo artist kur impenjor, sepse impenjimi është nga fillimi deri në fund të provës, të daljes së shfaqjes me premierën, me shfaqjet e tjera që jepen në teatr. Nuk i veçoj dot që të them kjo shfaqje më pëlqen më shumë, sepse unë profesionin tim e bëj me dashuri dhe pasion. Përpos asaj që kam të brendshme në genetikën time, talentin, në thonjta, dhe nuk i veçoj dot. Gjitha janë të dashura për mua. Unë e di që për gjithë ju aktorët, teatri është dashuria më e madhe, megjithatë nuk lini pas edhe filmat. Domethënë ti ke numëron edhe dy filma në CV-n tënde, që janë Femrat dhe Seks për Allë dhe Celular. Po. Si u bëre pjesë e tyre? Natyrisht. Të pëlqen filmi? Më pëlqen shumë. Filmi madje më duket një magji tjetër, sepse teatri është ajo që ne kemi shansin dhe luksin për të luajtur më tepër se sa filmi. Filmi, prodhimtaria dihet, pastaj edhe kinematografia me teatrin. Nuk e di se sa paralelisht ndjekin njëra tjetrën regjisorët e filmit, sa vinë shohin teatrin, se kam dëgjuar që edhe anashkalojnë ndonjë shfaqje. Megjithatë, aktorët e filmit e kanë atë
janë pak më ndryshe nga aktorët e teatrit, duke qenë se është interpretim live teatri, ka aktor të fuqishëm, më kupton, dhe filmi do pak minimizim, si i themi ne, tani do kemi një skenë në teatr, filmike. Filmike është pak më intime dhe aktori duhet të ketë një sy më të qetë, jo aq të hapur, sa që është në teatr, për të luajtur në shfaqje. Unë kam pas fatin të provoj edhe filmin, teatri natyrisht ka më shumë shfaqje, por që jam i kënaqur nga të dyja, absolutisht, nëse do të më vijë rasti që të luaj përsëri në një film, do ta pranoj me kënaqësi, absolutisht, nuk i ndaj dot të dyja, domethënë. Falim, flasim pak për eksperiencën tënde në seks plural dhe celular. Po, ka qenë një personazh, ka qenë dy çifte në fakt. Unë kam qenë gruaja, personazhi im quhej Nertila. Unë dyshoja për bashkëshortin tim sepse kisha një marrëdhënie jo të suksesshme. Prej 5 vitesh, nuk arrija do të krijoja një familje, të kisha një fëmijë nga kjo martesë dhe dyshoja se bashkëshorti im më tradhtonte. Por ndodhi e kundërta, pasi unë i vendos një detektiv nga mbrapa, më thotë që bashkëshorti yt është gay, zonjë, dhe ndryshon në gjithë rrjedha e marrëdhënies ime, unë shkoj, ndjek bashkëshortin tim ku shkonte, ndërkohë që bashkëshorti im shkonte me dikë tjetër. Dhe ishte një mashtrues për të marrë pronat. Është një histori shumë me kuklavitur që duhet shumë kohë për të shpjeguar. Duket si telenovel në fakt. Po, ashtu duket. Realizuar në 1 orë 20 minuta. Dhe ka qenë një karakter shumë kompleks, sepse duhet të nxjerrja atë femrën e vuajtur, e cila donte të kishte një familje, por nuk realizonte dot. Dhe minimalisht shkatrohet në fund, duke qënë se divorcohet dhe vazhdon jetën e saj, a i vazhdon jetën e vetën. Ariela, ke një regjizor të preferuar? Sikundër do thoja, si gjitha shfaqet që unë nuk i ndaj dot, me gjithë që më ka rënë rastit punoj, jam shumë e kënaqur, nuk është... Ne jemi një familje, më kupton, regjizorët, aktorët, si do që tjetë, në momentin që ne fillojmë një punë, mundohemi që të japim më të mirën, të ndihmojmë njëri tjetrin dhe nuk veçohen, nuk ka, do më të një themë unë preferoj filanë regjizore, apo këto regjizore, nuk ka lidhje fare. E rëndësishme është që ne të bëjmë diçka të mirë, një krijim të ri, një krijim të mirë, dhe kjo për mua është ajo që nevojitet. Po partneri preferuar? Me kë je më komode? Me kë je ndjerë më mirë? Me kush ke mësuar më shumë? Po, në shfaqje të ndryshme, kur ka pasur edhe aktor të brezit të vjetër, natyrisht që kemi marrë akoma, kur kanë qenë fillesat tona, kemi marrë eksperiencë, absolutisht në kanë mësuar, në një farë mënyrë kanë dhënë ato leksionet e tyre, si që mund të ullet një aktor karriere dhe të flasë me aktorët e rinjë, ti thotë që shiko se kjo rrugë ka këtë vëshirësi, do sakrificë, do durim, dhe kemi parë që disiplina është ai që e bën artistin në fundit. Të gjithë aktorët, unë jam një natyrë që kam një komunikim shumë të mirë, vetë si natyrë. Dhe me gjithë kam kaluar shumë mirë, nuk kam asë një loj që fëmbetje, apo qdo pun që kam realizuar, kam realizuar me shumë dëshirë dhe dëshuri, dhe kjo të regonë që edhe mardënje tona janë shumë të mira me gjithë artistët që kam punuar. Dhe në ta kemësuar? Absolutisht po. Ka qenë shfaqja Shërgat e Salemit, për shembul, që Drita Pelinku ka qenë pjesë e shfaqjes, dhe na fliste erë pasere dhe dëgjonim jo si një aktore, artistet madhe, për si një gjyshe kur na fliste, se fliste aq bukur me atë urtësin e saj, me atë elegancën dhe finesën që kishte, dhe ishte një jashtëzakonisht, dhe më dhe më pavarësi se ne kishim role të vogla, shtrigat, dhe ajo na fliste që mos u demoralizoni, jeta shumë e gjatë, do keni mundësi të luani, të merë një role. Do me thënë, ishte një gjyshe shumë e mirë, do me thënë, këshillat e saj. Dhe në fakti nuk u demoralizove. Absolutisht që jo. Edhe pse nuk e pjesë akoma e teatrit këmëtar. Absolutisht, unë do vazhdoj me optimizmin tim, se në fundit, aktori mund të luaj në çdo skenë, mund të performoj dhe... është që si dhe fati, varë si vinë gjërat. Nëse do të marim një film nga e kaluara, nga periuda e komunizmit, do të gjithi një rol të luaj e sot? Se jo, absolutisht. Unë kam disa filma që më kam përqyrë, po marë atë zonën e jugut për rrën nga kaluara, pëse jo, dhe më dhe që është një hit. Do dojë të luaj e Marigon? Pëse jo, zona e Zagoris, ati ku zgjeruar filmi,
ka shumë filma, absolutisht të gjithë kanë bukurinë e tyre, sepse duhet vlerësuar edhe artistët në atë kohë, kanë sakrifikuar shumë, edhe regjizorët, nuk kanë pasur kushtet më, domethënë siç e kemi ne sot, ne kemi kamera akoma më të mira, kemi mundësi akoma më shumë, grimier shumë të mirë, aktorët pa dyshim që evolon gjithçka dhe si thuash edhe kur realizohet një film ka dhe ndryshim, pavarësisht se vlera atyre filmave mbetet dhe është e pavdekshme, sido që të jetë. Shpresoj jo të fundit ishte kjo me Lart Basili, megjithatë ke një projekt? Për momentin shpresoj që do tani jemi me pushime në periudhën e sezonit tjetër. Kam disa plane, por që unë jam në ty që i tregoj kur janë konkretisht të realizushme. Je supersticioze. Jam, që i kështu supersticioze. Them më mirë, jam e këmë në tokë, më shumë që them kur të realizohet, mos të them gjëra para prakisht kote. Ariola, unë të uroj suksese në rrugën që ke nisur. Faleminderit. Faleminderit që ishën pas ditën Top Channel. Kemi mbritur kështu në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Do të ritakohemi nesër, deri atëherë mirupafshim. We'll be right back.